Zdi Stojgovic, kjo pa so jim pas me blokimi ne qytetarve të Kosovës? U konsideruar shkelje e marveshjes për levizjen e lirë, ndërko me lobimin kundër Kosovës, shkeli marveshjen e Bruxellit dhe aneksin e Ohrit, ato të cilat po i kërkon Kosovës të zbatoj për asosacionin. Mendon se ky është një mënyrë për të tensionuar dhe provokuar situatën nga ana e Vučić, një presion që ai po mundohet t'i bëj ministrave të jashtëm për të mos marrë vendim pozitiv ndaj Kosovës? Well, all of us need to understand how të gjithë ne duhet të kuptojnë se sa e rëndësishme është ndërtimi i Kosovës në Këshillin Evropian është. Kjo organizat që garanton sovranitet dhe integritetin territorial të Kosovës, sepse Këshilli i Evropës garanton sovranitetin dhe integritetin territorial, dhe nëse i shkel këto rregulla, atëherë dëbohesh nga Këshilli i Evropës, njësoj siç është përjashtuar Rusia. Rusia nuk respektoi sovranitetin e Ukrainës dhe tani është jashtë Këshillit të Evropës. Ndaj, nëse Kosova është antare Këshillit Evropian, kjo do të thotë se të gjithë vendet antare të kësaj strukture duhet të respektojnë integritetin territorial dhe sovranitetin e saj. Dhe këtu përfshihen edhe Spanja, Slovakia, që nuk e kanë njohur pavarësinë. Por pse është e rëndësishme kjo? Të gjitha këto vende, duke pasur parasysh se Kosova u antarësua, do të mbështesin Kosovën në çdo organizat tjetër ku ajo kërkon të antarësohet. Dhe Serbia nuk do të ketë më, ose më sakt, Aleksandar Vučić nuk do të ketë më mbështetje nga këto vende evropiane që ishin kundër pavarësisë Kosovës. Kjo përbën një diferencë të madhe për të ardhmen e Kosovës, pasi nga sot ajo do të ketë shumë të lehtë të antarësohet në organizatat të tjera. Pra kemi të bëjmë një humbje të madhe të Aleksandar Vučić dhe një fitore të madhe të Kurtit. Për të kompensuar këtë humbje, mund të çoj drejt një përshkallëzimi të tensioneve zoti Vučić, pasi ne kemi parë që është takuar me forcat të ushtrisë, me forca speciale, ushtrinë që stërvitet në kufirin e Kosovës. Duhet të kemi parasysh se si luhen lojrat ndërkombëtare. Aleksandar Vučić ishte së fundmi në Paris, ku u takua me Emmanuel Macron. Në të njëjtën kohë, Macron dërgoi një aeroplan mbajtëse, aeroplan mbajtëse në Charles de Gaulle, për të mbrojtur, për të ruajtur qetësinë nga kërcënimet e Aleksandar Vučić. Jam shumë i sigurt se Vučić ka marrë një mesazh të fuqishëm nga Macron se çdo përshkallëzim i situatës në lidhje me Kosovën nuk do të tolerohet. Por Vučić është një person kokëfort dhe
ecën me parimi se ajo çka nuk të vrau, do të përpiqet të vrasë sërish. Ndaj, si që organizoi sulmi terrorist në Bansk, dhe ndërsa sot kemi një lloj paqe, do të thotë se ai po përgatitet për diçka tjetër. Ndaj duhet të jemi të vëmendshëm 24 orë në 24 se kjo paqe që kemi sot mund të vihet në rrezik nga veprimet e Aleksandar Vučić.